Vashkia Ciriku, duke qenë se shtrihet në një territor kodrinor fushor, ka nisur pastrimin e kanaleve vaditës. Në tepër vëmendje u përqendrua në ato fshatra njësi vendore të cilët kanë patur probleme prej vitesh. Kësaj herë punimet u përqendruan për betonizimin e kanaleve vaditës në njësinë administrative Gostim. Sipas administratorit Gëzim Kadiu, u betonizuan dhe u pastruan rreth 12 kilometra kanalizime në fshatrat e kësaj njësi administrative. Ndaj në stinën e dimrit fermerët nuk do të kenë problemet për mbytjeve të tokave bujësore. Në fshatin Shtëpajnë disa herë fermerët kishin bërë ankesa për përmbytje të tokave të tyre bujësore nga mungesa e pastrimit të kanaleve vaditës. Në disa fshatra ndryshëm, si Shtëpajnë, Gostima, Shtërmeni, Bashkia Cerri ka ndërmarrë një nisëm për të rehabilituar të gjithë kanalet vadice, duke i veshur ata me beton që fermerët të jenë më komod në vaditje dhe prodhimtaria atyre të jetë më cilësore. Përveç se në fshatin Shtëpajnë, kemi edhe në fshatin Gostim, në Shtërmen, investime shtrirë në gjithë territorin e njësisë Gostim. Gjatëse kohë nga e drejtorisë së bujësisë në Bashkinë Cerri ka përfunduar puna për pastrimin e kanaleve vaditës në zonën e Sulovës dhe aktualisht po punohet në njësitë administrative Shalës dhe Klos, edhe këtu prej vitesh nuk kishte vendor për pastrimin e kanaleve vaditës.